Jemi në rrethin e Lezhës, në komunën Zejmen, në fshatin Plan, me një nga fshatarët e kësaj zone për na sqaruar një problematikë që ju të gjithë si fshatar keni në këtë zonë përse i përket ujitjes në zonën e Verës. Po, ky është thuajse fillimi i kanalit Vaditse Plan Lezhë. Fatkesisht, megjithëse këtu në lum ka ujë mjaft, ka të paktën 3 vjet që këtu nuk vjen as një pikë ujë. Pra 3 vjet ka që s'vjen fare, nësa ka 10-15 vjet që vjen me raste, por paktën 3 vjet ka që nuk vjen fare ujë. Dhe çdo gjë këtu ashtar për mungesën e ujit Vaditës, megjithëse ka ujë mjaft. Ju si a bëni për të zgjidhur ujitjen e... Ata që kanë mundësi kanë bën shpime, megjithëse nuk është zgjidhur sepse ai uji nuk është i përshtatshëm, nësa pjesa më e madhe vesh presin kur bën shi. Shohim lart nga Zoti. Shohim që rreth 10 metra na ndan në rrugën nga lumi dhe parcelat që kanë gjithë fshatarët e kësaj zone për të ujitur kulturat e ndryshme që kultivonin në stinën e Verës. Shumica këtyre që thash dorë para nuk kanë vaditje, nësa rasti konkret ky banori me 6 çikë dhe më pondorë të tjerë ka bën një shpim, por prapë nuk ka zgjidhje sepse nuk është i thash i përshtatshëm për këtë këtë lloj uji për bimësinë. Më përpara si ka funksionuar dhe ne pamë edhe pak më lart zënën. Edhe për çuditërisht edhe 97-ën që ka qenë periudhë më trezuar ka pas ujë mjaft që shkonte gati deri në Lezhë. Pastaj nga e periudhë ka funksionuar me nërprerje dhe këtu më shumë ka funksionuar në kohën kur ka qenë drejtori i bordit kollimit një person që ka qenë më i përkushtuar, se normalisht këtë pjesë takon pushtetit lokal, pastaj pushtetit lokal ose me mundësitë vetë ose gjen zgjidhje. Shkaku që kanali ujitës për më shumë se 3 vite është i tharë, janë këto portat këtu të cilat furnizonin më përpara kanalin ujitës me një nga degët e këtij lumi. Na i shpjego pak gjithë situatën. Tashi po, këtu është vendi që me pak punë siç e shihni edhe vetë, ky ujë që është me qindra metër kub që shkon në det, kot, shkon në shërbim të gjithë banorëve, jo vetëm të komunës Zemen, por deri në afërsi të Lezhës. Pra, siç e gjeni këtu në shenjat e vjetra kur dikur për 3 vjeçanena janë vuprit që vazhdojnë përsëri prita dhe gjithë ky ujë futë të thotë herë shkon në shërbim të banorëve. Pra ky ujë aq i pastër, aq me vlera dhe kjo gryk që bjen ajër të pastër shkëlqyer, jo vetëm që ndikon në shëndetin direkt të banorëve, uji dhe kjo ajër i pastër, por edhe në rritjen e bimëve origjinale bio, që janë aq të nevojshme për shëndetin tonë. Po ju si fshatar të kësaj zone, a keni kërkuar nga le të themi kryetari i komunës për të bërë këtë gjë, sidomos në zonën e Verës? Normalisht banorët tek e tek, si me qujtë, shkojnë vazhdimisht, por ka kohë që s'ke ku shkon masës, si bjeku i men fare, si dhe mos tani që kanë marrë vesh tash 2-3 vjetë që do shkrihen, s'kan asë i loj përkushtimi për banorët. Ju garantoj që me pak punë edhe në minitesin të vogë të këtoj komunës, me shku të drejtori bordit kullimit, ju garantoj që drejtori bordit kullimit i avend dispozicion të gjitha mjetet e nevojshme, sikur ka vënë përpara drejtori i parë, edhe ky ju garantoj që është i gatshëm për ta bërë këtë punë, por mendoj që nuk i ka shku kush. Me sa mendojmë ne, sëse duhet një investim i madh, vetëm karburant për mjetet për të zhvendosur këto bloqet e betonit, të cilët për fatin e mirë këtë ditë ka nevojë me pak sa si herë. Sepse herë tjera ka qenë këtë hapër, nësa këtu shifni vetë. Vetëm kjo pjesa këtu do mbyllur, dhe gjithë kjo ujë vjen në hynë këtu, frojët dhe del. Mas të themi se kanali është i prishur, s'ka problem, po të paktën të futet ujë pastaj sa të heci, se pastaj problemet tjera madhore që duhet investime, pa jashtë tem tjetër. Kështu ka funksionuar kohën përpara për gjithë tokat që janë në dy krahët anësore të kanalit. Me ndërprerje, po 3 vjet ndjena shpeshherë uji është futur këtu kur ka pasur interesim me banorët dhe nga pushteti. Tani s'ka interesim, ja shifet edhe vet. Flas me kryetarin e komunës Zejmen, mos gaboj, ë? Një problem ka edhe kanali ujitës që është në fshatin Plan. Për më shumë se 3 vite, thanë gjithë fshatarët që kishin tokat, ky kanal ujitës nuk funksionon. Ne kemi parë që vetëm rruga ndan kanalin nga portat hyrëse që ishin të lumit aty. Ka një projekt sa afër mia, një bashkëpunim? Në fakt, unë kam kontaktuar dhe me drejtuar për ditë kullimit. Ka të herë shëmë dhe të soqim. Njërë për problem që ndonë të gve pra marrë, përse nivelli u rëve. Gjatë shumëzimit e njërëve të ka rëve e kuptoj. Ato mendoj që do të bësh një përpjekje. Sa provizorisht.
po... se pa një bëje se gjatë në kuptimin e fotjes, dhe në nëse vendis në funksion kësaj vepre. Për t'i vepre e kushtushme në fakt, dhe në të jëshëm të thjesht dhe të bëshëm përpjekje për të majt. Në funksion, si më thëmë, për të satit. E kuptoj. E kuptoj, fshatar na dhan edhe një zgjidhje që mund të jetë provizore për momentin, por shumë e nevojshme për të uitur tokat. Aty ishin të gjithë bloqet dhe për të krijuar një mini dik të vogël për të devijuar rrjedhën e lumit dhe për ta çuar drejt portave dhe drejt kanalit ujitës. Kjo a mund të bëhet në bashkëpunim me komunën dhe me bordin e kullimit? Kjo ishte pra ajo që kërkuam në bashkëpunim me bordin e kullimit që dihen ekskavatorët dihen aty non stop. E kuptoj. Muaj mund të zgjidhet ky problem, le të themi, për ujitjen e fshatarëve. Nuk po them zgjidhje, por zbutje problemit. Të... Ai është një magistral i është Milord Lezhë. Po. Edhe në fakt në vitet e demokracisë deri në një farë vendi. Sa kilometra mund të përshkojë, por është shumë i amortizuar si kanë magistral. E kuptoj. Dhe më thënë, mund kemi një zgjidhje provizore, le të themi jo përfundimtare. Provizore jo për gjithë komunën. Jo për gjithë komunën. Për 3-4 fshatra. 3-4 fshatra. Dhe jo për 7 fshatra që pa komunën. Të falenderoj, të urojë gjithë mirë. Edhe unë ju përshëndes për gjithë që ka ju... Falenderoj dhe ju.